orës. I cili sigurisht pastaj me detajet e mia, me narrativën time, mundohet që të hedhë dritë me disa elemente, me disa tregime, por me disa të vërteta të cilat koha nuk ka dashur. Kur them koha, them pak në ironi, po njerëzit nuk kanë dashur që ti tregojnë ashtu siç janë. Dhe kur në këtë libër mundohem të tregoj historitë të cilat nuk janë kthyer as në rrëfenja, as në rrëfim, ose janë transformuar. Sigurisht e ka bërë diktatura, por për fat të keq nuk e ka shoqëruar edhe kjo që ne i themi demokraci. Dhe qëllimi i librit këtu ka qenë që nxjerr shumë narrativa, shumë tregime, shumë histori të ndodhura, shumë dokumentacion që hedhin dritë edhe me qytetin, kryesisht përmi bashkinë e Shkodrës, kryesisht përmi Shkodrën. Dhe pastaj e gjitha kjo të përmbledhet në libër. Megjithëse një pjesë e madhe e tyre është botuar. Unë kam pasur dëshirë të shifti kemë një libër të veçantë. Është një punë e madhe, aty ka shumë emra, ka shumë detaje përmbi Shkodrën dhe përmbi bashkinë e saj, ka shumë element të jashtëzakonshëm të ndërtimit të urbanitetit në Shkodër në momente të vështira, por që ne në fund fundit na ka bërë krenar.